lidhesha me Zotin tim, as në përmjet priftit, as në përmjet një pastori që na bën moral gjithë ditën, as në përmjet një oxhe, mund të respektoj, ka njerëz shumë të mirë, ka komunitete fetare të mrekullueshme, por unë ndërmjetësinë me Zotin tim e mbaj vetë. Për gabimet e mia i kërkoj falje vetë Zotit tim, për dashuritë e mia flas vetë me Zotin tim dhe nuk kam nevojë për asnjë lloj ndërmjetësie. Faleminderit shumë. Si duhet të qasemi njerëzve mos mirënjohës? Unë për vete ju jap shancin e dytë deri në shancin e tretë, sepse gjithmonë mendoj që për arsye të ndryshme ky njeri është mos mirënjohës. Mbasi i kam dhënë ja dy shanse, e lë, nuk merrem më me të kaq. Mërzitem pak, i them vetes mos u mërzit më shumë se 24 orë. Dhe vazhdoj dhe prap besoj ke njerëzit. Nuk më bëjnë mos mirënjohësit që mos besoj ke tjerët, se kjo është e keqja jonë. Zhgënjemi nga dikush dhe themi, a, u zhgënjeva nga një burë ose nga një grua, tani të gjithë janë të këqije dhe mashtrusja. Nuk funksionon ke unë kjo gjë. Një pyetje tjetër, gjykohen shumë vajzat e sodit se janë materialiste. Si duket ty ky gjykim? Shiko, vajzat gjykohen për shumë gjëra, dash të jenë materialiste, por në qovë se anën materiale luftojnë vetë dhe e fitojnë vetë, unë do të thoja bravo i qovë, pa marësi se këshilla ime është që mos sulmoni vetëm të anë materiale, edhe meruni, sërvitni edhe trurin, edhe shpirtin për të qëndë lumtura. Por në qovë se e mendojnë që do të gjenë, sepse ja usiguron dikush tjetër, se këshu janë rritur, ne i rrisim vajzat, prindërit, me mendimi që për ty do kujdeset dikush. Dhe për ty duhet kujdeset mirë dikush. Ndërsa djalin e rritim, djalit do kujdeset për gruan e ti. Kështu që në këtë pik, ato zdo jenë, unë mendoj se asë njërës mund tjeti lumtur, njeriu, kur nuk përpiqet edhe a i vetë për të anën materiale. Pra të dy duhet të luftojnë, të dy duhet dhe tjetë respekti dhe dashuria midis tyre. Faleminderit shumë dhe pyetja e fundit. A duhet të kemi liri të plot seksuale? Varet se qa kupton se cilin nga ne me lirin e plot seksuale. Në qovë se ne jemi njerës të lirë në tru, edhe seksi, mardhënja seksuale dhe nga jepte një kënajsi tjerë zakonshme. Po në qovë se ne futemi në mardhënja seksuale me shumë paragjykime, apo duham të tregojmë statusin ton, apo një burë që ka një pushtet një labdit, thot, ose mund tjeti famshëm, thot, unë me kostumin tim të, edhe gravatën time të famshme, do tregoj fuqin time, edhe në shtratë, do toja që është gabimi më i madhë, se tregon arogancën dhe pa fuqin e vetë. Ne duhet jemi të lirë, edhe femrat, që ofse shkojnë vetëm e paragjykime, vetëm e mendimi se si do duken sa të bukra, sa seksi, dhe si janë faret natyrshme. Normal nuk ka, nuk kemi të bëj me liri seksuale. Pasaj, në klani shoqëror, ka lidhje me edukimin. Shpesh keq kuptojt edukimi seksual që të fëmijët, sepse duket si kur po të tush edukim seksual, si kur ti do t'i mësosh më falë pozicionet e seksit edhe fëmijëve. Jo, edukimi seksual ka lidhje me mbrojtjen e tyre, ka lidhje si të duam trupin, si të kujdesemi për trupin, si të mbrojmë vetën, si të mbrojmë djali i vogël vajza, vetën e ti, si të respektojnë njëri tjetrin. Dhe shpesh kjo nga trojë dhe kryon shumë drama pasaj, që shkjo që do edukojmë fëmijët që të vejgjë. Po një shoqëri e lirë është një shoqëri dhe revolucioni seksual fund-fundit është bërë që në vitet 60 dhe pse u bë, pikërisht për